Rikthehemi sërish në transmetim të drejt për drejt në emisionin Balkan Talks në Euronews Albania. Profesor, për ta vazhduar çështjen e politikës së jashtme këto 25 minuta që kemi deri në fund. Janë dy qasje të ndryshme të dy kandidatëve për konfliktin Rusi-Ukrainë dhe Izrael-Palestinë? Unë di qasjen e administratës aktuale, të zotit Biden dhe Harris, nuk e di qasjen e zotit Trump. Nëse qasja e tij është që unë me të zgjedhur, bile me të fituar, pa vajtur 20 janar në shpinë e bardhë, do të telefonoj të dy presidentet e Rusisë dhe Ukrainës, do i them pushon të luftë dhe brenda sekretar orëve luftë të mbaroj, nuk e di ka njëri me mend në kokë që ta besoj këtë. Nuk besoj se ka njëri që me mend në kokë. Trump kërkon dhe unë e di që nëse ai do të ndërhynte si president që kjo luftë mbaronte, do të ishte në disavantaj të Ukrainës, pa tërheqjen e trupave ruse nga territori i saj. Kurse Harris dhe i tërë komuniteti euroatlantik, NATO-ja, Bashkimi Evropian, kanë bërë të qartë se nuk ka fitore të Ukrainës pa çlirimin e plotë të territoreve të saj. Kjo është në fakt vija e kuqe, çështja e drejtë, vija e kuqe dhe vija e gjithë komunitetit perëndimor. Për sa i përket Palestinës, u tha dhe nga ambasadori i Kosovës, këtu që zonja Harris e kanë mbledhur disi atë konflikt. Them se nuk është e vërtetë. Ajo e di, madje nuk flet dot natën, duke pasur mendjen tek ai konflikt, që mund të përcaktoj fatin e këtyre zgjedhjeve. Do të thënë, në Michigan dhe ndoshta në Pennsylvania, fati i zgjedhjeve, nëse ajo fiton apo jo, mund të përcaktohet nga komuniteti i madh arabo-amerikan që është aty. Në Detroit, në Dearborn ka shumë arab dhe ata mund të jenë ata që u masin zgjedhjet. Të mos harrojmë që zonja Harris dha një sinjal shumë të fortë, simbolik në fakt, duke mos e pritur në shpinë e bardhë një ata jaun. Ajo ishte në një aktivitet elektoral. Elektoral. E priti më vonë dhe mbajti një ndrim të ftohtë. Por në sa herë i është dashur të shprehet apo të përgjigjet pyetjeve për të, qartë ka thënë se kërkon një zgjidhje sa më të shpejt të situatës, kthimin e pengjeve dhe një zgjidhje që të ishte njohja e dy shteteve sovran dhe të sigurt. Kjo është politika tradicionale amerikane e lidhur me të gjithë presidentëve të fundit. Ne harrojmë pastaj që zonja Harris është zëvendës presidente në detyrë, nuk është që ka një datë si Trumpi që flet pa përgjegjësi dhe nuk mund të dalë kundër presidentit Biden që gjithashtu është një president në detyrë. Pra zëvendës presidenti nuk mund të kundërshtojë hapur në fushat presidentin që ka mbi krye. Ne duhet të presim ç'do të ndodh kur zonja Harris të zgjidhet president e Shtetit të Bashkuar dhe un kam besim se politika e saj në linjën e mesme do të ketë ndryshim. Jo ndryshimin që Amerika s'e ka bërë ndonjëherë, sepse u Izraeli është përpjekur vazhdimisht. Fëmia e saj i preferuar, por një ndryshim që do të përshpejtojë zgjidhjen e problemit që ka 75 vjet që ekziston aty. Thuaj se i pasgjithshëm. Okej, profesor Zaloshnja, doja të, duke qenë se po flasim në politikën e jashtme, doja të ndalesha tek shqetësimi madhor që kanë Gjermania, Franca, por edhe shtetet e tjera për sa i përket një rizgjedhje të presidentit Trump. Nga eksperienca e tyre, ata nuk e duan, është kam përshtypjen është fjala e duhur në këtë rast, edhe pse nuk hezitojnë të artikulohen drejt për drejt. Po patjetër kancelaritë këtyre shteteve, patjetër që nuk e duan dhe duhet thënë, duhet pranuar ajo që është që presidenti Trump nganjëherë bën deklarata të cilat janë jashtëzakonisht kontroverse. Për shembull, mbahet mend ajo deklarata kur ishte në Helsinki me Putinin, kur bë pyetja që dhe përgjigja ishte që nuk kam se dyshoj në cilëtërsinë e tij, ndërkohë që agjencitë vetë të inteligjencës i kishin thënë që Rusia qartësisht kishte ndërhyrë në zgjedhjet e Shteteve të Bashkuara. Do të thënë janë këto lloj kontradiktësh. Është dhe jam dakord me atë që përgjithsisht u tha aty që në qoftë se ndodh kjo, atëherë duhet menduar se çfarë do bëhet me Ukrainën. Tani prap duhet menduar se kush është në krye të Kremlinit. Është një spion komunist, ishte spion komunist i KGB-s, i cili nuk ka asnjë lloj skrupuli, nuk ndalet para asnjë lloj zgjeje. Dhe pikërisht për këtë, kjo është një rrezik ekzistencial për kombin shqiptar, fuqimi i Rusisë. Përgjithsisht është rrezik për kombin ton, sido që të jetë. Kështu që kjo është një çështje kontroverse. Mendoj që nëse bëhet kjo që thuhet, do të thonë që nëse zgjidhet ish presidenti Trump,
Atëherë patjetër që Ukraina do të çdoi territor, do japi territor. Dhe jo pak po 20% për momentin. Gjithat pelgun e Donbasit, domethënë gjithat ato qytetet me të cilat aktualisht ka shkuar ushtria ruse, do jetë dhimbshme për atë popull që po lufton në mënyrë të tillë. Tani administrata Biden, po mund thuhet që përkrau Ukrainën, po e ka përkrau sa për të mos u mundur. Okay? Sepse po të ishte se flisni me një gjuhë tjetër, një presidencë tjetër, qoftë do ishte Ronald Reagan president. Okay? Atëherë kjo nuk do kishte ndodhur kurrë, sepse Ukraina do përkrahej me të gjitha format. E ka provu Gaddafi, e kanë provu të gjithë tjerët. Kur në një far momenti filluan ta nëmbleksonin forcën fuqinë ushtarake të Shteteve Bashkuara. Tani, unë dy çështjen e Ukrainës dhe çështjen e lindjes mesme nuk i shikoj si domosdoshmërisht jo të lidhura me njëra tjetrën. Është e pamundur që Kremlini mos ishte ndjenit asaj që po bën Hamasi për shkakun e lidhjes që Kremlini ka me Iranin. Mendoj se nëse Hamasi përdoret si proxy nga Teherani, patjetër që Teherani përdoret si proxy nga Moska. Janë edhe 150 milionë dollar që Hezbollah jep për Hamasin. Që Irani jep për Hamasin. Hezbollah është në Liban. Tani, këto shtetet perëndimore për të cilat u përmendëm. Yes, po që se unë do isha në vënën e tyre, me gjithmonë që do filloj, që do mendoj që ata duhet të centrojnë politikën në mënyrë tjilë, që duhet ndjekin karvanin, të paktën ato çështje të cilat janë çështje, po flasim rastin e zgjedhjes presidentit Trump, është hipotetike, okay? Të paktën ato çështje që janë, 2% për cilën duhet i NATO-s, të gjitha gjërat e tjera, alianca më e suksesshme në historinë njerëzore, duhet patjetër që të jetë baza e sigurta. Unë mendoj se nuk është presidenti Trump përdor gjuhë e cila është gjuhë e lëvuar, por nuk mendoj se mendon që NATO duhet prishur për shembull. Mendoj, tani unë nuk jam zemra e tij dhe nuk mund ta di se çfarë ndodh atje dhe nuk kam vetin që të kuptoj mendimet e tjerëve nga larg. Por po them që nuk mendoj se ky është qëllimi që arrihet. Tani, në qoftë se shkojmë, u përmendë ty Michigan. Po, Michigan është shtet kryqëzor. Këtu në këtë shtet, në një qytet që duhet Dearborn, pra në afërsitë Detroitit, rrethon rreth 250.000, 300.000 njerëz me komsi arabe. Dhe politika e Joe Biden, drejtuar lindjes mesme, deri në atë moment, i kishte vënë këta njerëz, i kishte drejtuar këta njerëz që ishin indiferent dhe asaj që po ndodhte. Jo domosdoshmërisht do votonin për republikanët, por nuk mundet pranonin atë që po ndodhte në lindjen e mesme. Okej? Okay? Për kuptueshmërinë e asaj që po ndodhte atje. E qartë. Tani, kandidatja Harris ka një qëndrim pak të ndryshëm nga presidenti Biden në këtë çështje. Dhe në qoftë, domethënë është pak më balancuar do thosha në këtë çështje. Patjetër që politika amerikane gjithmonë do përkrahej ekzistencën e patjetërsueshme të shtetit hebre. Për shumë gjëra historike, politike. Kjo është e sigurt. Është një shprehje që thuhet, brezi vërtet i Izraelit është ai që thuhet brezi biblik, që është një shtet të bashkuar. Ata e mbajnë Izraelin, nëse mund të flitet kështu. Në nga ana tjetër, për shembull presidenti Trump tha, bëri deklaratë që është outliner, që tha që po qëse se unë jam president, atëherë Izraeli nuk do të ekzistojë për 2 vjet. Është vërtet. Edhe kjo ishte deklaratë pa. Izraeli që nga Abrahami e deri ke më i fundit, se po përmendni bebin Netanyahu, është një kom i cili ka një mision veçant, mund të thuat një histori. Për gjithat e njerës që ka sjell, Jezus Mesia ishte Izraelit, Mosiu është Izraelit, e shumë e shumë gjëra tjera, mbreti David, Solomon, kështu që të mendosh që këtë kom, që ka këtë ecin histori, pavarësisht gjithat tyre pengesave që ka përjetuar në histori, që nga Tit Vespasiani që ka përtoj, e për të ardhur ke Hitleri në Holokaust, gjithsesi, nuk mund të thuhet që do zhduket mbas 2 vjetësh, se nuk janë njerëzit ata që po e mbrojnë, nëse mund të shprehem në një mënyrë tjetër. Po, ishte i qartë. Ky komunitet që jemi asat, ky komunitet që është në Dearborn, është komuniteti më i madh me prerardhje arabe një farë kohë ka qenë nga lindja e mesme që nuk jeton lindjen e mesme, por flas për banor për kilometra katror, sepse është qytet shumë i koncentruar. Po. Dhe këta kanë fuqinë të ta kthejnë zgjedhjen veçanërisht në shtetin që unë jetoj, në favor të një kandidati ose një tjetër, Nga ana tjetër, kandidatja Harris është me origjinë indiano-afrikano-amerikane.
ajo mund të energjizoj edhe bazën e qytetit Detroitit, e cila duke pak si lëguar nga ky problem. Kështu që, dhe kjo duke edhe nga pollët që me njërë ambasadoritës Joe Bidenit, kandidatja Harris, kandidatja Mori. Demokrat, u afrua shumë. Mori, por tani ishte rreth 2 pik për para 3 javësh. Tani diferenca ka shumë e vogël, ka vënë 0.3, 0.4. Kështu që, ne mund të bëjmë deklarata dhe mund të themi të gjitha të shirat e zemrës sonë. Por, realiteti është ndryshëm nga i që ne nga njerë më ndonë. Po, profesor Zaloshnja, jam shumë mirë njohës për kontributin tuaj në këtë emision. E vlerësoj i vërtet, ishte kënaqësi. Mirë pashë. Faleminderit. Ndërko, me dy panelistët e fundit, doja t'ju bëja dhe një pyetje që ka të bëj me realitetin tonë në Balkan. Profesor Tarifa, Kamala Harris versus Kosovë-Serbi, Donald Trump versus Kosovë-Serbi. Mos më thuaj që është pyetja $1 million. Jo, për emisionin tuaj, po. E vërtet. Sepse është emision kushtuar zhvillime në Balkan dhe një ngjarje ndërkombëtare. Por unë që fillim duhet bëj një tjetër parantezë. Që ne, jo pa të drejt, orientohemi shpesherë nga jose qëndrim të mbajnë dhe Shqipërisë dhe Balkanit presidenti jashtëm. Sepse marrëdhëniet tona me Amerikën kushtëzohen pa dyshim nga qëndrimi i saj ndaj realiteteve tona, kombëtare. Por Amerika është ajo që është. Dhe duke qenë se luan rolin e leadershipit global, e do ta luajë këtë rol për një kohë edhe më gjatë, kuptohet që në agendën e diskutimeve të politikës së jashtme jashtë, Shqipëria e Kosova janë zënë shumë pak vend. Kjo është e vërtetë. Zënë shumë pak vend. Nuk janë në sferën e interesimeve të afërta të saj, janë në një sferë të largët interesimesh. Unë nuk di nëse Bideni ka, e kam thënë dhe herë tjetër, në një përvojë specifike me Kosovën apo me Shqipërinë. Shumë herë më përmendin marrëveshjen që u nënshkrua në zyrën ovale në një tavolinë që diskreditoi të dy kryetarët e shteteve, presidentin serb dhe presidentin e Kosovës. Një marrëveshje nuk e di ç'ndodhi me të. Kryeministri, marrëveshja e shtatorit. Po, nuk e di ç'ndodhi me të. Por jam i sigurt, them që nëse Donald Trumpi të bëjë një hartë me mecet të Ballkanit, nuk do di të thotë cila është Kosova, cila është Bosnia apo. Përgjithsisht amerikanët janë ignorant në gjeografi. Kur bëi lufta në Irak, 30% e amerikanëve nuk dinte ku binte Iraku, edhe pse kishin djemt dhe vajzat e tyre në luftë. Mbi të gjitha marrëdhëniet ndërshtetërore, në këtë rast marrëdhëniet e Shqipërisë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nuk përcaktohen shumë nga roli i individit që është në kryeshtrinë e bardhë. Kjo është një temë goxha e mpret. Apo në kryeshtrinë shqiptar. Unë kam thënë edhe kur isha në Washington, që në Washington nuk duan të dinë cili është emri i kryeministrit të Shqipërisë apo i presidentit të Shqipërisë. Mjafton që Shqipëria të ndjekë një politikë që karakterizohet nga zhvillimet demokratike të brendshme, lufta kundër korrupsionit dhe në Ballkan një rol stabilizues. Kushdo që të çojë emri, të mos themi Amerika pëlqen këtë apo atë individ Tiranë. Dhe po kështu nuk ka një president amerikan, dhe zot ketë një president amerikan që do të ndjek një politikë ndryshe. Politika amerikane e jashtme ndryshon me shumë, do shumë kohë ndryshoj, dhe nuk ndryshon shpesh. Nëse diku ka qenë izolacionist dhe pastaj bëj internacionaliste, kjo kërkoi dekada e vite të tëra, gjithë shekullin 19, për të arritur në kanalin e Panamas dhe në luftën e parë botërore. Po. Dhe pastaj midis dy luftrave prap u kthye në punën e saj. Trumpi është izolacionist. Saktë. Dhe ai është gati të prish shumë nga marrëveshjet aktuale ekzistuese, kaftën dhe naftën, dhe marrëdhëniet e mira që Amerika ka dhe aleatët e saj në Europë. Nazi, jo vetëm në Europë, Nazi ka 86 aleat Amerika ushtarak në atë zonë kaq të rëndësishme të globit. Trumpi mund të fare lehtë të prishë. Nëse do të ketë një senat që do të mbështesë republikanët. Qartë. Ambasador Nikaj, kush më mirë se ju? Raportet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës versus Kosovës dhe Serbisë në rast se fiton Trump dhe në rast se fiton Kamala Harris. Ndjesia dhe ndjeshmëria juaj? Realisht, Franko, këtu du të bëjmë një dallim në mes të politikës jashtme të Shtetet e Bashkuara të Amerikës në raport me Shqipërinë, dhe rëndësinë e kësaj politike të jashtme dhe rëndësinë e politikës jashtme Shtetet e Bashkuara të Amerikës në raport me Kosovën. Kemi parasysh që Kosova është produkt
i pavarësia Kosovës është produkt i një politike të jashtme aktive të Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe secili hap në konsolidimin e kësaj shtetësie si të mbrendshme ashtu edhe të jashtme është rezultati një angazhimi aktiv të Shteteve Bashkuara të Amerikës. Në përgjithësi, ajo që ne besojmë dhe të cilën e kemi parë deri më tani ka qenë një përkrahje përtej partijake nga të gjitha administratat e Shteteve Bashkuara të Amerikës për zhvillimet në Kosovë dhe për përparimin e Kosovës si në sferë ndërkombëtare ashtu edhe në zhvillimet e mbrendshme dhe në forcimin e kësaj shtetësie e cila u bë fal Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe kemi parë hapa të rëndësishëm në administrata edhe demokrate, edhe republikane, sakt. Për shembull, zoti Clinton ishte ai që e autorizoi sunet e NATO-s në vitin 99, pavarësia është pallë gjatë presidencës së zotit Bush. Të fundit. Nëse shohim ato ngritjet dhe uljet, ne bëm dy gjëra shumë transishme. Do thot, bëm transformimin e, ose krijimin e ushtrisë së Kosovës, bëm transformimin e FSK-s nga mandati vetë mbrojtës në mandati vetë ushtarak, si dhe rezultati marveshjes të cilën e përmendi ambasadori aty, ishte drejt për drejt njohja nga Izraelit, që cila për Kosovën është njohja a fundit që kemi marrë si shtetë dhe një njohje shumë rëndësishme për këtë rrugën drejt konsolidimit të shtetësisë ndërkombëtare. Tani, me ardhjen e presidentit Biden në shtëpinë e bardhë, e sa për informatën e juaj, presidenti Biden ka lidhje direkte personale me Kosovën, sepse i biri i tij, ai që vdiq, kishte shërbyer në Kosovë në pasqyrë dhe presidenti Biden erdhi me familjen në momentin kur u inaugurua një rrugë me emrin e tij. Emrin e të birit të presidentit. Në Ferizaj që lidhet me kampin Bostil. Po fatkeqësisht, gjatë këtyre 4 viteve të presidencës zotit Trump, ndoshta sa për fajin e udhëheqjes të Kosovë, po edhe për shkak të situatës globale, Kosova nuk ka arrit në një progres të theksuar të cilën mund të përmendim. Po, ambasador, e përmendi pak zoti Nikaj, ambasador Nikaj, por gjatë 4 viteve të fundit që Kosovën e ka drejtuar qeveria e vetëvendosjes, kemi vënë re goxha krisje, goxha animozitet në raportet mes dy vendeve, kryesisht në sferën politike. Ju si e keni parë këtë? Unë e kam parë këtë, vetëm raportet e qeverisë aktuale të Kosovës me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po dhe me Bashkimin Evropian, si një gabim të madh politik të kryeministit kosovar, zotit Albin Kurti, i cili nuk e di i motivuar nga çfarë, nuk ka ditur të jo të plotësoj dëshirat e amerikanëve të Bashkimit Evropian, por të ndjek këshillat e tyre, për të ulur tensionet me Serbinë, kjo ka qenë kryesorja, dhe nuk e di, është me shumë të drejtë ajo që tha ambasadori, Kosova është një krim i amerikanëve. Edhe Amerika gjithmonë do të jetë interesuar për Kosovën. Por që të tregosh kryeneç, e tregosh atë lloj qëndrimi ndaj aliatëve të tu më të mëdhenj, siç ka treguar vazhdimisht qeveria e zotit Kurti ndaj administratës amerikane dhe emisarëve të saj, kjo s'më bën kuptim. Kjo është një papjekuri, do thoje, një mungesë maturie politike e sovranitet me çdo çmim ka qenë teza ose më saktë është teza e vetëvendosjes. Atëherë më jepni, dhe më thëmë me këtë mundësin të them se në botë në sotme nuk ka sovranitet me çdo shmim dhe absolut. As Amerika nuk është sovrane absolute. Sovraniteti ku do është i kufizuar në i botë si kjo, ku vëndet janë ka shumë të ndërlidhur edhe të ndërvarur nga njëra tjetra. Ku është do kufizohet në sovranitet e vetë nga shtetet, nga kombet e bashkuare, nga IMF, nga banka botërore, nga organizata botërore tregtisë. E institucionet ndërkombëtare janë bërë aktor shumë të rëndësishëm në botën e sotme. Dhe nuk mund këtë shtetë të jetë tërësisht sovran. Edhe ne, askush nuk është. Ne dëgjojmë, mbajmë syt veshët, çdo thot Brukseli, çdo thot Washingtoni, çdo thot NATO, ja patjetër. Kështu që për një vend të sa, për një shtet të sapo formuar,
mendimin amerikanëve të bësh tani kryeneçin, un jam sovran dhe nuk dëgjoj, është një mungesë plot maturie politike. Së shpejti zhvillohen zgjedhjet politike në shtetet në Kosovë, ndërkohë që Kosovën e vizitoi ndihmës sekretari amerikan i shtetit Jim O'Brien dhe mesazhet e tij ishin përtej ndasive, përtej krisjeve politike të përjetuara gjatë këtyre 4 viteve të fundit. Ju si e patat vizit? Sepse është një nga emisarët më të lartë, ose është maja e një nga majat e departamentit shtetit. Si çdo duhet të ishte vizit, ai është jo vetëm në detyrën pozicionin që i thoni sot, por edhe në kohën e Madeleine Albrightit, ai ka qenë një nga bashkëpunëtorët ngushtë i saj dhe një ndër njohësit absolutisht më të mirë të Ballkanit, të Kosovës dhe Shqipërisë. Unë e kam njohur personalisht. Unë them Kosova dhe ne në Shqipëri duhet të heqim dorë nga dasit politike. Të përpiqet bëj Kamala Harris në Amerikë. Republikan, demokrat, më shumë gjëra na bashkojnë se sa na ndajnë. Ky është mesazhi i saj. Dhe ky mesazh mund ta çojë atë në fitore. Ky mesazh duhet dëgjuar mirë edhe nga ne shqiptarët, këtej ose andej kufirit. Ka 33 vjet që ne merrem ende me njëri tjetrin. Blu apo i kuq, i djath apo i majt. Nëse doni mendimin tim, s'ka të djathë të majtë në Shqipëri. As në politikë, as në partitë tona politike. Ka njerëz të ndershëm e punëtor, njerëz pandeshëm dhe hajdut. Ishit shumë i qartë. Nuk e di, e kam dhe ambasador Nikajn? Unë po të dëgjoj, së dija po më dëgjoj të imi. Unë të dëgjoj, ambasador, po paske... tani, okej. Kemi vetëm 2 minuta ko, ambasador. Ju, si e pat vizitën e Jim O'Brien dhe vizitën e William Burnsit, shefit të CIA-s, dhe mesazhet e forta që a i dha për Kosovën dhe për Ballkanin në raport me Perëndimin dhe erat e ftohta që vinë nga lindja? Po shikoni, do thotë atë që administrata amerikane ka bërë në vazhdimësi është që të ndojë paknaqësitë që i ka me qeverinë, me përkrahjen që e ka për shtetin e Republikës Kosovës. Dhe për ne është kjo shumë e rëndësishme. Do thotë këto vizita kanë qenë ndoshta tërheqje vërejtjes për qeverinë aktuale, por kanë qenë risigurim i përkrahjes dhe mbështetjes për shtetësinë dhe pavarësinë e Republikës Kosovës. Dhe atë që këta kanë bërë në vazhdimësi ka qenë ndarja këtyre dyjave, duke shpërfaqur me domos, edhe paknaqësitë që kanë me qeverinë aktuale për mënyrën e komunikimit, për mënyrën e veprimit. Ju e thatë sovranitet me çdo çmim, mirë po sovranitetin duhet definuar. Jo domos ne kemi sot sovranitet më shumë se që kemi pas më para, duke par këto divizionet e mëdha me komunitetin serb që kemi në Kosovë, duke parë ngjecje në arenën ndërkombëtare dhe duke mbetur sidomos në vazhdimësi të mbarur nga garantimi i sigurisë nga NATO-ja, nga KFOR-i dhe në fund të fundit prapë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Prandaj besoj që ne nuk kemi luksin që mos të kemi një koordinim më të ngushtë dhe të fokusuar në rezultate me cilën do administrat e cila zgjedhet në zgjedhjet e 5 nëntorit. Ambasador Nika, ju falenderoj sinqerisht për kohën dhe kontributin në këtë emision. Shumë faleminderit. Kënaqësia ime. Faleminderit. Ambasador, shumë mirënjohës për kohën që erdhët në studio. Kënaqësi. Dhe shërim të plotë dhe të shpejtë. Të nderuar shikues të Euronews Albania, ky ishte Balkan Talks për ditën e sotme. Deri në takimin tonë të radhës, që është nesër në orën 18 këtu në Euronews Albania, nga unë Franco Egro, faleminderit për vëmendjen me cilën na ndoqët dhe miru takofshim.